është nga si a jona, pra se kemi ekselencën e ti ambasadorin e Republikës së Kosovës, Uliks Emra, sonte me ne. Mirëmbrëma dhe mirë se dëgjohemi. Mirëmbrëma, përshëndetje juve në radhë të parë, zoti Baliqi si dhe zotit Metush Bajramin, dhe gjithë dëgjuesve të Radio Rilindjes. Është knaqësi për mua që sonte të bashkangjitem emisionin tuaj, por sigurisht që dëshira ime ka qenë që takimi joni parë të jetë në kushtet dhe rrethana tjera, të jem pranë aty pranë jush, por ja që rrethonat në të cilët gjendemi nuk po na lejojnë një gjë të tillë, por edhe ne duhet i përshtatemi kushteve dhe situatës jashtëzakonshme që po mbretëron këtë ditë në gjithë botën, në Norvegji, po dhe në Kosovën tonë. Pa tjetër, po prapë, sikur se e the edhe vetë, zotri ambasador, kushtet janë të atila. Po. Ne tani jemi pra live tonë në emisionin tonë të Radio Linjë, zotë Premte, me musafir, me dëgjues, me gjitha ta që përna djekin në këto qaste, pra në këto orë të vona, tani vetëm se po afrohet koha dikon 10-30 minuta, ose 22-30. Zotri ambasador, ne kemi hudhën një informat nga ana juaj që e keni sjellë, sepse këtu në Norvegji kemi edhe bashkëdhetarë tanë që kanë arë për vizitë në Norvegji dhe tani ata kanë betë në juaj këtu. Si që nërën stata, cilat janë informatat më të fundit dhe si do të bëtë bartja tyre? Po, është jashtëzakonisht me rëndësi që ti përmbahemi në radhë të parë informatave zyrtare dhe unë kam kënaqësinë, po ashtu dhe falenderoj juve që na dhatë mundësinë që pavarësisht në këto orë të vona ne jemi duke punuar vazhdimisht dhe kënaqësia është jonia që nëpërmjet juve, gjithë bashkëdhetarëve tanë që jetojnë në Norvegji, po dhe atyve që kanë ardhur, që kanë qelluar në këto momente, t'ju japim informata nga dora e parë. Dua të them se fatkeqësisht neve si ambasadë në Norvegji, kjo situatë na ka zonë në momentin ndoshta jo më të mirë, për arsye se ju e dini që jeni të informuar vazhdimisht edhe në bisedat private që kemi se jemi në fazën finale të funksionalizimit dhe konsolidimit të ambasadës, do të thotë na ka zonë një situatë ku hala nuk i kemi objektin dhe selin ton. Fatmirësisht që tani më procedurat kanë përfunduar dhe dua t'ju njoftoj, po sigurisht që në një emision tjetër do ta kemi më zgjanimisht këtë temë, se nga data 1 prill do ta kemi edhe adresën e ambasadës dhe do të vendosemi në objektin e ambasadës, gjë që shënon edhe fillimin zyrtar dhe funksionalizimin e plot të saj. Pra jemi në një fazë kur gjitha vëmendje dhe koncentrimi ynë ka qenë në pjesën logjistike, por edhe vendosjen e kontakteve dhe kanaleve të para. Prandaj kjo situatë sigurisht nuk na ka zonë në kohën më të mirë, por kjo nuk do të thotë në asnjë rrethon dhe asnjë moment që ne të mos i bëjmë përpjekjet tona maksimale dhe angazhimin për t'i dalë në ndihmë gjithë qytetarëve me mundësitë dhe kapacitetet tona që kemi në dispozicion. Ju siguroj që jemi në kontakt të vazhdueshëm 24 orë me shtabin emergjent dhe me Ministrinë e Punëve të Jashtme, e cila ndodhet në Prishtinë, si dhe shtabi emergjent që funksionon në kuadër të qeverisë së Republikës së Kosovës, dhe se gjitha veprimet dhe aktivitetet tona janë në koordinim të plotë me qendrën, me bazën tonë, me Prishtinën. Vështërsi, dua të them fillimisht që janë jashtëzakonisht të mëdha. Nuk është kjo një situatë normale, këta që jemi pajtuar, do të thotë gjithë me këtë fakt, nuk është një situatë që e ka kapluar vetëm Kosovën, por është një krizë që e ka përfshirë thjesht gjithë botën. Prandaj vështërsitë bëhen edhe më të mëdha, sepse gjitha vendimet që merren në Kosovë, jo çdo herë mund të zbatohen edhe në shtete të tjera, në këtë rast themi në Norvegji, sepse tani ballafaqohemi edhe me masat që i ka marrë qyteti dhe qeveria norvegjeze, por edhe shtetet dhe gjitha qeveritë në mbar Evropë. Prandaj këtu gjithë këtë përmbledhje bëra për të kërkuar në radhë të parë mirë kuptimin e gjithë qytetarëve dhe bashkëdhetarëve, sepse jo çdo gjë është në dorën tonë, përpjekjet tona nuk vazhdojnë, ne jemi të bëjmë përpjekje për t'i dalë në ndihmë dhe për t'i përgjigjur gjitha kërkesave që i kanë, por kufizimet janë jashtëzakonisht shumë të mëdha. Tani, për të dalur në temë dhe për të dhënë disa sqarësi konkrete, në radhë të parë dua të them se qeveria e Republikës së Kosovës ka marrë vendim dhe i njëjti është përcjellur, do thotë, edhe nga ana ti njoftojmë të gjithë qytetarët tonë, kudo që janë, që nëpërmjet ambasadave të lajmërohen, të dërgojnë një kopje të pasaportës dhe një kopje të vizave në emailin zyrtar, në këtë rast, në emailin e ambasadës Kosovës, embassy.norway@rkservice.gov.net, të cilën do ta përcjellim edhe më pas edhe një herë tek ju, ti dërgojnë të gjitha kërkesat e tyre veçanërisht, e përsërisë, veçanërisht për rastet emergjente. Ju lutem shumë të kemi kujdes. Apeli fillestar
është që do të trajtohen rastet emergjente. Të qytetarëve të cilët ju ka skaduar viza, ju ka skaduar pasaporti, të qytetarëve me probleme shëndetësore dhe qytetarëve që kanë ngelur nëpër aeroporte, që numri nuk është i vogël në gjithë Evropën. Prandaj, ju lutem shumë në mirëkuptim. Kthimi do të tentohet pas evidentimit të gjithë qytetarëve në email të ambasadës. Ne si ambasadë kemi rol koordinues dhe jemi duke përpëruar listat të cilët po i dërgojmë në Prishtinë. Prandaj, të gjithë ata që mendojnë që kanë një rast emergjent, duhet këto ta bëjnë ta paraqesin në email të ambasadës, ne evidentojmë në listat zyrtare, e përcjellim në Prishtinë në qendrën e vendosjes apo në qendrën e emergjencës dhe pas shqyrtimit vendimi definitiv merret në Prishtinë se si të veprohet më tutje. Por për shkak të kapaciteteve shumë të kufizuara të cilët Kosova i ka në këtë kohë për karantinë, pastaj edhe për kontroll dhe mbikëqyrje, numri i personave që do të kthehen është shumë i kufizuar. Gjithashtu edhe kosto i udhëtimit mbulohet nga vetëtorët. E çka është më e rëndësishmja, të gjithë duhet ta dinë një gjë. Ata që planifikojnë të kthehen në Kosovë do t'i nështrohen karantinës së obligueshme posa të vinë në Prishtinë. Nëpërmjet mjeteve transporti do të dërgohen në konviktin e Universitetit të Prishtinës në qytet të cilën do të qëndrojnë aty për 14 ditë. Kjo është shumë e rëndësishme të dihet nga qytetarët, sepse ka shpesh paqartësi dhe paknaçi pasaj kur vihet në Prishtinë. Prandaj, edhe apeli fundit, i cili është bërë nga Ministria e Jashtme para pak çasteve, ndoshta nuk ka as gjysore. Apeli fundit ka qenë që të bëhet thirrje miqësore dhe shpirtërore të gjithë bashkëdhetarëve, të gjithë diasporës, që të kufizojnë mundësinë maksimalisht të ardhes në Kosovë. Vetëm rastet emergjente të paraqiten, ata që e kanë të rregulluar situatën, ju lutem mos u nisni drejt Kosovës, sepse kushtet edhe këtu janë edhe ashtu jashtëzakonisht të vështira. Po vim nga vatra në të cilën virusi tashmë ka marrë për masa shumë të mëdha, prandaj mund të përhapim në vendin ton, mund të dëmtojmë familjarët ton, mund të dëmtojmë veçanërisht të moshuarit ton. Prandaj keni konsiderat për këtë fakt, jeni mirë kuptues, të gjithë jemi duke u ballafaquar me situatë të njëjtë, por në këtë rast duhet një mobilizim dhe një shtrëngim, ashtu të themi, që thuan gjuhën popullore, shtrëngim i dhëmbëve, dhe të qëndrojmë edhe pak deri në përmbylljen e kësaj krize. Ajo që ne kemi arritur të bëjmë në këtë moment, që mendoj që është një lajm jashtëzakonisht i rëndësishëm, është që kemi pasur kontakt intensiv me Ministrinë e Punëve të Jashtme të Norvegjisë dhe i kemi lutur në vazhdimsi që të shqyrtojnë dhe të kanë në konsiderat rastet kur qytetarët tonë kanë mbetur pa viza apo janë në prangë skadimit të vizave. Dhe e arritur e madhe është, të cilën sot e kemi shpërndarë tek ju, është që kemi marrë konfirmimin nga Ministria e Jashtme e Norvegjisë dhe linkun nga UDI-ja e kemi shpërndarë, ku tregohet që të gjithë qytetarëve që skadohet viza nuk do të kenë problem apo nuk do të ketë penalizim edhe nëse qëndrojnë në Norvegji pas skadimit të afatit. Do të thotë, kjo është një lajm jashtëzakonisht i mirë, i arritur sot, dhe ne duhet të gjithë ta shfrytëzojmë. Prandaj, për të qenë më qartë, qytetarët të cilët ju skadon viza nuk kanë nevojë të shqetësohen. Mund të qëndrojnë në Norvegji deri në dhënien e mundësisë për kthim. Dhe për këtë shteti Norvegjis nuk do të aplikojë masa penalizuese me rastin e aplikimit për vizën e ardhshme. Ju lutem përcjellni linkun të cilin e kemi dërguar, linku zyrtar i UDI-s, ku sqarohen të gjitha detalet se si të veprohet në këtë rast. Ndërkaq, për aspektin e dytë që duhet shumë rëndësishme të sqarojmë, është se për momentin në drejtim të Republikës Kosovës nuk është e mundur të organizohet fluturim. Ka pasur një keqkuptim, ka pasur një mos koordinim edhe me kompaninë Norwegian Airlines, i cila ka paralajmëruar një fluturim për ditën e nesërme. Ju informoj që fluturimi nuk mund të realizohet sepse hapësira ajrore e Kosovës është e mbyllur. Në këtë rase, ekziston një procedurë veçantë të cilën u mundova ta spjegojmë më herë. Qytetarët duhet të drejtohen, ata që janë në rastet do të thotë emergjente, duhet të drejtohen në lidhje në emailat e ambasadës, të shkruajnë kërkesat e tyre, ne listën e dërgojmë Prishtinë. Pas aprovimit të saj, do të thotë pasi bëhet një numër i konsiderueshëm, se duhet të jem shumë i hapur me ju. Deri tani kemi vetëm 12 kërkesa. Vetëm 12 kërkesa zyrtare na kanë ardhur në drejtim të ambasadës. Dhe pasi bëhet një numër i konsiderueshëm, lista në fjallë aprovohet në Prishtinë dhe lejohet apo jipet leje e veçantë të cilën na përcjellet neve ambasadës, po vetëm me atë listë e qytetarëve që janë paraqitur. E njëjta dërgohet në Norwegian Airlines
dhe koordinohet tuturimi i radhës në qëse mund të realizohet në një. Tani me prioritet janë shtetet si Gjermania, Zvicra, në të cilën kemi një numër mbi 2-300 qytetarëve të cilët janë të ngujuar dhe mbrojtës e mërgjim. Prandaj ju lutem, ndëgjoni këshillat me vëmendje për mbrojtje e udhëzimeve dhe bashkarisht në këtë kohë të arrijm që ta kalojmë këtë sfidë dhe të mirë kuptojmë vendimet dhe pozicionet e qeverisë Republikës Kosovës, sepse jemi të vetëdijshëm se mundësit për trajtim në Kosovë janë shumë të vogla se në vendet tjera evropiane. Falënderit shumë zotri ambasador për gjithë këto informata që na sollën neve sonte këtu. Mendoj mos që do i përcjellim edhe një herë pas here këtu në programin ton, pasi që ta përfundojmë edhe intervistën, po deshëm të dimë edhe një punë tjetër. Ne kemi edhe bashkëtarë tanë që kanë shku tani në Kosovë, si është mundësia që ata të kthehen në Norvegji? Apo tash, domethënë, gjitha ato udhëtimet janë të mbyllur ndoshta edhe nga Kosova për Norvegji? Si pas informatës të fundit që e kam, fluturimi Norwegian Airlines nesër do të realizohet nga Prishtina me udhëtar norvegjes në drejtim të Oslos. Sepse vendimi i fundit i qeverisë tregon që aeroplanet mund të vinë në Kosovë të zbrazta. Për pas të rasteve që i lartë cekura, që i ceka më heret, kur meret leje veçantë, kur aprovohen listat dhe kur çdo gjë shkon si pas procedurat dhe parapara me vendimet, atëhere mundësohet edhe këthimi bashkëtarët tanë që janë në gjendje të vështirë. Për ndryshë informatën e kam që një aeroplan i është zbrazet, njësër do tjetë në Prishtinë, por kjo nuk është zyrtare, sepse kjo shkon në përmjet Norwegian Airlines dhe ambasadës Norvegjisë në Prishtinë, sepse realisht ata janë edhe shtetas të Norvegjisë, shtetas të dy fishë, dhe se një farforme mdoket që do të mundësohet ditën e nesër evakuimi i qytetarëve norvegjisë për në Oslo. Por po thomë edhe njerë, këto mos e merë një si informatë zyrtare, sepse ne si ambasadë jemi të fokusuar për të shikuar mundësit për qytetarët tonë që gjenden në Oslo, për qytetarët tonë që gjenden në mbanë Evropës dhe për të cilët ne kemi obligim. Uleks, edhe një pyetje ka ardhur prej një portalit, thotë kam një pyetje, thotë kush i mbulon shpenzimet nëse ndonjë qytetar i Kosovës preket nga virusi dhe është me vizë valide apo skaduse? Shikoni, udhëzimet e fundit qeverisë janë të qarta. Fatkeqësisht Republika e Kosovës nuk mund të mbulojë shpenzimet financiare dhe në njoftimin e fundit të shuar nga Ministri i Jashtme cekët që edhe fluturimi, edhe kostot e fluturimit mbulohen nga vetë individët. Do thotë, në këtë rast fatkeqësisht Kosova akoma nuk ka mundësi dhe kapacitete buxhetore që të bëjë edhe pagesën e bileta fluturimit e lere më diçka tjetër. Por, sigurisht për qytetarët që gjenden në Kosovë dhe të cilët pas ardhjes së tyre në ADE i nështrohen testeve dhe identifikohen dash zoti tjetë numri shumë i vogël me virusin COVID-19, atëre normalisht që trajtimi në Kosovë sigurisht që mbulohet nga institucionet shëndetësore të Kosovës. Po kjo vlen për në teritor të Kosovës, të kuptohemi. Po, normal. Është mirë, Uleks, natash është hera por që jemi në radiolinje këtu drejt për drejt, se dëshira jonë ishte që të kemi këtu mirë, po janë rrethana ashtu siç janë, edhe me siguri se pas që të kalojmë këtë sfidë do të jesh edhe në studion radiolinjes. Edhe do të bashkëbisedojmë. Kjo tash fillimi jot pak të kthehem në atë temën se fillimi jot nisi pak me këtë virus ku na bllokoi shumë sene. Shumë kosovarë janë gëzu për shembull për hapjen e ambasadës, shumë kosovarë janë gëzu që më në fund Kosova e bëri ambasadën e vetë në Norvegji këtu. Edhe më më tregu se shumica janë gëzu për me taku edhe për më ardh tek Selia atje. Ma më menja që masi që te kalojmë këto dhe Selia tash veç është në Norvegji këtu në Oslo. A është para po për shembull të bëjmë një takim me bashkëdhëtarët pasi që të kalohet kjo diku mbas prillit për shembull?
Gjithsesi, kjo është në do të jetë nderë dhe kënaqësi jashtëzakonshme për mua që ta them ashtu, ta vazhdoj takimet, sepse deri tani kam zhvilluar një numër shumë të madh të takimeve me qoftë në mënyrë individuale, por edhe grupore, por me mundësi dhe kapacitete të kufizuara. E thash edhe më herët se është një kohë relativisht e shkurtë që ne kemi filluar me punën atje, por e dini shumë mirë që është hap ambasada për herë të parë dhe realisht nuk kemi trashëguar ndonjë logjistikë apo ndonjë gjë nga e kaluara dhe realisht ne jemi detyruar që gjitha veprimet fillojmë nga zero. Dhe dorën zemër, edhe ju e dini atë gjë se nuk ka qenë fare e lehtë, sepse procedurat dhe burokratike, por edhe gjërat tjera logjistike na kanë marrë jashtëzakonisht shumë kohë dhe nuk kanë qenë lehta për të ardhur deri në këtë ditë. Por lajmi mirë edhe gëzuar është që e thash edhe më herët se tani më vetë se e kemi kontraktuar ambientin për ambasadë dhe ai sipas gjitha gjasave do të na jepet në dorëzim në datën 1 prill. Tani nuk kam dëshirë që ta bëj edhe më tej publike sepse dua ta lë në një ekskluzive të veçantë edhe vendin dhe adresën sepse kam dëshirë që kjo të jetë madhështore dhe me prezencën e gjithë juve dhe gjithë bashkëdhetarëve ton, sepse ajo do të jetë shtëpia e përbashkët jona dhe më së shumti e juaja dhe bashkëdhetarëve që jetojnë në Norvegji, sepse ne jemi misionarë të shtetit dhe jemi të përkohshëm ndërkësh ju aty jeni të përhershëm. Prandaj kërkojmë që kjo hapje dhe ky solemnitet të jetë i veçantë. Është Zoti që këtë krizë dhe këtë momentum të keq në cilën gjenim i ta kalojmë sa më parë dhe të na jepet edhe mundësia, sepse tani e dini që edhe kufizimet janë se nuk mund të organizojmë një hapje solemne apo grumbullim të një numri të madh të njerëzve. Prandaj mbesim me shpresë që të kalojmë këtë krizë, ta bëjmë hapjen e ambasadës ashtu si ka hije dhe të fillojmë kontaktet e rregullta ditore me gjitha shoqatat, me gjithë individët dhe pse jo ta hapim derën ambasadës për të gjithë ata të cilët kanë interesim të vinë dhe ta vizitojmë. Fatkesisht është situatë si është, edhe për mua nuk është e lehtë sepse të gjitëm në këtë rrethana pa logjistikë dhe pa mbështetje rrethanore na goditi kjo situatë, kjo virus, por nuk mund të ankohemi në asnjë rast sepse nuk është një gjë që kemi zgjedhur, por është një gjë që na ka ardhur dhe e ka kapluar gjithë botën. Prandaj nuk kemi kohë për ankesa, kemi shumë punë për të bërë, ne nuk ndalemi dhe nuk do të ndalemi. Gjithashtu ftoj edhe një herë për mirë kuptim për gjithë qytetarët dhe bashkëdhetarët. Ta kuptojnë drejt gjendjen, mund të kenë frustrime, mund të kenë kërkesa, mund të kenë arsyeshmëri të plot për të gjitha kërkesat dhe veçanërisht udhëtimet dhe ardhjet e tyre në Kosovë, por situata në këtë moment nuk na lejon që të kemi shumë opsione dhe zgjidhje në dorë, sepse kufizimet, po them, edhe nga shteti norvegjez janë jashtëzakonisht të mëdha. Por mbesim me shpresë, unë jam njëri i cili nuk dorëzohem asnjëherë dhe mendoj vetëm pozitivisht, prandaj i bëj apel të gjithëve që vetëm të mendojmë pozitivisht dhe jam masi i bindur që në këtë formë ne do t'i arrijmë dhe do të tekalojmë këtë moment. Por mos harojmë, duhet ta bëjmë apelin e përgjithshëm. I ftojmë gjithë të jenë të kujdesshëm. Ju lutem kemi të kujdesshëm. Të përmbajmë udhëzimeve në mënyrë strikte, të izolohemi apo të karantinohemi. Është një fazë të cilët besoj shumë shpejt do ta kalojmë, po pa respektim të rregullave, pa respektim të cilën ndonjëherë janë shumë të rënda për të gjithë ne, pa përjashtim, sepse e shihni edhe unë në studion e juaj nuk mund të vi, sepse është situata si është. Por kjo është ç'është, ne duhet t'i respektojmë dhe duhet t'i përmbajmë rregullave dhe vetëm në këtë mënyrë mund të tekalojmë këtë moment jo të mirë për gjithë ne. Pa tjetër, po, pra kjo ishte edhe një këshill që na i dhanë edhe ata që janë më të prekur sot në zonat e Italisë, pashtu dhe Kinës. Tani edhe këtu në Norvegji, ne jemi në zonën e verdhë të infekcionit të shtuar në numër të madhë, por desha të pyesa kështu një pyetje rreth asaj, donacione klinike, ju jeni në kontakte tash të ditë për ditëshme në realitet me Ministrinë e Jashtme, pashtu edhe të shëndetësisë në Kosovë. Ka nevojë Kosova tani për ndihmë? A mundet për shembull Norvegjia t'i ndihmoj Kosovës me donacione klinike apo në mundësi tjera sanitare për shembull? Patjetër që Kosova ka nevojë. Ju e dini që sistemi shëndetësor nuk është ai që dëshirojmë më i miri në Kosovë fatkeqësisht, dhe se shtete si Norvegjia apo dhe vendet e tjera janë larg në këtë drejtim. Ne si Kosovë kemi pranuar një listë të gjërave esenciale për të cilët ka nevojë Kosova urgjentisht,
veçanërisht qendra klinike universitare e Kosovës dhe klinika infektive. Të njëjtën shpejti do të përcjellim në Ministrinë e Jashtme Norvegjeze për të parë mundësitë se si Norvegjia, por edhe tek shoqatat tona shqiptare të përcjellim, për të parë mundësinë se si mund të ndihmojmë me këto materiale bazike që janë të nevojshme për luftimin e këtë smundjeve. Janë gjëra elementare, sikur do thot veshje respiratore për gjëra të tjera që nevojiten në klinik, të cilat janë shumë të nevojshme për qoftë shpëtimin e një jete të vetme. Prandaj, duke i mirë kuptuar, sepse shiko, është situatë e vështirë dhe ne nuk mund të ngarkojmë asnjë shtet në këtë moment, sepse edhe Norvegjia i ka derdhet e veta dhe e shohim se si numri çdo ditë rritet në mënyrë jashtëzakonisht të madhe dhe se edhe kapacitetet e Norvegjisë në këtë drejtim nuk është se lejon një luks për të shpërndarë vëmendjen apo për të ofruar ndihmën ndonjë shteti tjetër. Po gjithsesi, Norvegjia si një shtet mik, Norvegjia një shtet i cili ka përkrahur Kosovën në gjitha fazat dhe etapat e saj, edhe këtë radhë gjen nëpërmjet takimit që ka pasur ambasadori Norvegjisë në Prishtinë me kryeministrin zotin Albin Kurti, ka shprehur gatishmërinë, po njerit edhe ministri i jashtëm norvegjez ka shprehur gatishmërinë që të shqyrtojnë kërkesat tona dhe të shohin mundësinë se si mund të na ndihmojnë. Gjithsesi, nuk do të ketë hatërmbetje nëse nuk mund të realizohet ndihma, sepse situata kuptohet, por mjafton vullneti i mirë dhe dëshira e shprehur, gjë që ne e vlerësojmë jashtëzakonisht. E, po me të vërtet, Ulix, zotëri ambasador, të falemderojmë shumë me të vërtet që gjete kohën edhe murëm informatat nga njeri kompetent për sigurinë edhe udhëtimet dhe vizat gjitha ato pra që janë bashkëtetarët tonë në Norvegji këtu, pra e kanë marë informatën e sakt, edhe njëtën kohë ata do të informojnë ma shumë, ne do të informojnë njëtën kohë ku me mujtë me që përshamë ndo një mail ose ndo një shkres ose diçka tjetër, edhe normal që informatat gjithmonë du të kemi të sakta, e tash e kemi ambasadorin ton këtu, sa i përket Kosovës që të ndihmon edhe të na del për shembull në rrugë të drejtë çka na vjen neve për udhëtime, për viza, për gjithë ato që non stop i kemi pas problemet, e shumë probleme tjera këtu që jo dy në shtetësiat, jo emni në pasaport i vendlindjes, jo i vendlindjes ose shtetit tjetër, e shumë gjëra tjera që i na kam preokupu shumë, nuk kemi mujtë, s'kemi pas kapacitet edhe kush me na ndihmu, tash i kemi ambasadorin, pra që i pring soj punës, edhe ne nuk kemi nevoj mod bregosemi, gjitha gjana do t'jenë në regull ka daldale, veshëm ta kalojmë këtë svit, ta hekim këto këtë Covidin, ta qojmë në Mars ose dikun në Jupiter, që ta lojmë atje, për shambull që t'jemi ne qetë. I dëruar, zotë Balici, e tha që mirë se në këtë moment jashtë zakonisht rëndësishme është që ta kalojmë këtë situatë dhe këtë sfidë. Sepse ditë dhe mira jam i binë se po vinë. Do të gjithë i kemi gëzuar hapis ambasadës dhe tani më prej një pridhët kur do të kemi edhe objektin tonë, ne do të kalojmë në fazën e dytë të funksionalizimit të saj. Tani më vetë se jam dakorduar dhe kam paraqitur kërkesë tek ministri jashtëm zotë i Konjusa për të përforcuar them ashtu me staf në ambasadë dhe për ta instaluar edhe shërbimin konsullor. Do të thotë ideja është që deri në fund vitit të instalojmë edhe shërbimin konsullor në ambasadën tonë. Sigurisht kjo do të merr pak kohë dhe do të nevojitet të shkohet hapasapi sepse nuk është një procedurë e lehtë. Duhet instalimi i mjeteve dhe aparaturave të veçanta, pas dërsimeve të cilat bëhen nga Ministria e Punëve të Brendshme në radhë parë. Por ideja është që deri në fund vitit të kemi edhe pjesën e shërbimit konsullor ku do të merremi edhe me temat pastaj konkrete krahas këtyre çështjeve politike të cilat na preokupojnë dhe që kemi nevojë të avancojmë nëpër dy shteteve, do të merremi edhe me problemet konkrete të cilat juve si i përmendët dhe të cilat ju e dini që kemi pasur raste që të diskutojmë edhe bashkërisht. Ne jemi të vetëdijshëm për një listë të problematikave të cilat i shoqërojnë komunitetin ton, vetë se kemi filluar të marrim informacione dhe të kulumtojmë në thellësi këto problematika, por e them se për gjitha këto nevojitet kohë, por një gjë di që jemi në një rrugë jashtëzakonisht shumë të mirë, se gjithçka po shkon sipas planifikimeve dhe së shpejti do të kemi kapacitetin e plotë, funksionimin me kapacitet të plotë të ambasadës. Por gjithsesi kjo situatë që cilët na dul në rrugë na vështërsoi edhe neve punën dhe na bëri që të kemi një hap prapa. Por më e rëndësishmja është jeta e njeriut, më e rëndësishmja është shëndeti i njeriut, më e rëndësishmja është fati i qytetarëve
tonë të cilët gjinden sot në Norvegji dhe nuk kanë zgjidhje ato që ka duhet të kenë. Prandaj këto janë top prioritetet tona me të cilët këtë moment merremi 24 orë. Ju siguroj edhe njëherë që nuk do ta lojmë rast pa shqyrtu. Të gjitha kërkesat të cilët janë paraqitur në email të ambasadës kanë marrë përgjigje të duhur dhe janë duke u trajtuar, listat janë duke u përpilu. Por se si do të vendosen më tutje do të varet nga qendra. Ne do të kemi rolin koordinues, rolin lehtësues, ti përqojmë problemet në Prishtinë, pastaj bashkarisht me vendimet dhe me kapacitetet e shtetit të Kosovës do të mirë vendimet e të ardhme. Apeloj edhe një herë, qytetarët të përcjellin faqet zyrtare të Ministrisë Punëve të Jashtme në radhë të parë, faqen zyrtare të qeverisë, apelet i përmban apeleve të Republikës Kosovës, siç është apeli fundit i Ministrisë Jashtme për diasporën, ku shpreh me përulje lutjen e madhe për të shmangur lirinë e Kosovës në rastet kur nuk ka nevojë, në rastet kur nuk janë emergjente dhe për gjitha gjërat e tjera. Tani ne e famë që kemi mundësuar qendrimin, nuk duhet shqetësohen qytetarët që nuk kanë vizë. Për rastet e tjera emergjente, shpejti ne do të kemi një vendim nga Prishtina dhe në qoftë se shohim që është e pashmangshme dhe nevojitet, atëherë do të shohim mundësinë e organizimit edhe të një fluturimi në linjen ose Prishtinë me këto dy javë të ardhme. Shumë falënderit për gjithë këto informata, zotri ambasador Ulik Semra, që na solle sonte në emisionin tonë të Radio Rilindjes. Sigur se cekëm edhe me heret, ne do t'jemi ata që do e shpërndajmë faqet tona, pasi që posedojmë edhe portalin e shqiptarve këtë në Norvegji, Albanin i Norge, gjithashtu me bashkë me Radio Lingjen, do t'jemi me ju në kontaktet edhe më të tjeshme të rallës që do t'na informoni edhe për si do të shkon situata edhe me koronavirusin, po ashtu edhe shpresojmë. Edhe lutemi tek Zoti që mos të kemi ndonjë viktim ne nga ky rast që na ka goditur gjithë globin, po ashtu edhe neve si shqiptarë, si komunitet që jemi këtu në Norvegji. Faleminderit shumë edhe ndëgjohemi pra në lidhjet e ardhshme pasi që sonte ju jeni në ambasadën e juaj, ne jemi këtu në studion e Radio Lindjes, por shpresojmë ka nga prilli atëherë ta tek kalojmë këtë slajd dhe të jemi